Një prej njozve më të mirë të politikave në Ballkanin Perëndimor, Tim Xhuda, i ka kushtuar një shkrim të gjatë situatës së krijuar në veri të Kosovës dhe mundësinë e arritjes së një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit, e cila do të stabilizonte relata dypalçe. A do të marrë fund ndonjëherë lufta në Kosovë? Është titulli i shkrimit të tij, ku përcillet për disa detaje të panjohura më parë. Xhuda thotë se nga kontaktet me banorët e zonave veriore, ka mësuar se vitin e kaluar 600 burra ishin dërguar për trajnim ushtarak në Serbi. Gazetari shton se vendosit atje thjesht duan jetë normale, por nuk dihet se sa do të jetë mundur një gjë e tillë. Sipas Xhuda, ka dhe një çështje tjetër që mund të vështirësojë arritjen e një urdhje. Një pjesë e madhe problemi transpersonale shprehet ai, vuçish dhe kurtje përçmojnë njëri tjetrin. E ndër të tjera vazhdon analisti, i cili kujton se kur presidenti aktual serb ishte ministër, Kurti ishte i burgosur politik në buxhet e Serbisë. Kosova dhe Serbia janë në negociata për normalizimin e marrëdhënieve që prej vitit 2011. Palët kanë arritur 10 marrëveshje, por zbatimi shumicës së tyre në terren ka ngecur në vend numëror.